Enver, është momenti yt. Mjeshtër i karates, kampion bote, na ke bërë krenar shumë moti me sukseset tua në vitet 90-ta. Një nga rubrikat e Liberos është edhe përballë të ftuarve, të lus, të zësh vend, ndërsa të ftuarit besoj që do të kenë pyetje të mjaftueshme për ty. Kush do të filloj pari? Cili po ki qep? Cili? Asim, hajt. Po, kisha pas qef ose dëshirë me eksperiencen tënde në filmin Të gjithë e kemi që Van Damme-in. Të gjithë e kemi pas merak filmat e Van Damme-in. Dhe eksperiencen në atë aksionin ku je ato, më duke të ashtë mrena objektet ajo. Po, kisha pas dëshirë me dëgju nga jo. Po, të regoj, mas pari që kom njoftu Van Damme-in. I shartë Macedoni i Tene, atje në katon dhe ja i kishë po dë molla u i me vjedh molla. Edhe babgjusheme e shetë dukush në molla, thotë, ku shonë mollë? Thotë, Jean-Claude Van Damme, thotë, 8-4 ditë poshtë. Në që 4 vetë, jo. Edhe e ka përdore, a i Van Damme i vogël, me trup, e ka përdore tjesë rrugës, kur onë e tjetër po vjenë një vajzë e vogël, ti kajtë, e kishtë rejtë dukush. Edhe Van Damme minër të të kusht ka rej, ka zëmë se kom e mbytë. Të të zguzoj me të ka zëmë, ka zëmë kusht ka rej, se unë jam maj forti. Të të vëllaj Enveri Drizi, ja, ma to më së nguzë të dyve në rej. Në një pëtune. Eksperiencët e filmit ka qenë shumë interesant, kërëm unë e kom jetu në Mostar, mas pari, jëmë shku 16 vjeqë, si transferi maj madhë një usavi i sportit. Në basa saj ka blejë Kroacia, si klube që shkojnë transfer. Edhe më kanë tirë udhesat karibik me një film më bo, një film në Afganistan më bo. Edhe kërë më ardhën atje, kërë këmë po këtë mitë artizve, Enveri Drizi orën me një qonë për një familje që unë këmë ngërë buke qaj edhe longë specave. Kërë i shokë kretë, da që me tonë një ndryshimi malë, si kërë që të hana disa programet veta. Edhe e hupa vetë besimin, me dërëtejt isha i përgatit, ma i përgatit për kretëve, ata këtë të mitë milionerave që jetojnë atë kohë e asit, edhe ti më randat të ashkuj ma i, se në dhe të janisi me të foli me pasqyrën. To më në jam djali punëtorit, a i djali artistit, unë e ku më ushtru në për thera, në për asit, në për asit, o, ti orë vetë besimi, dali bëjnë një 3-4 salta ati në detje dhe këtë ma fronë gatë, se ata ishin mësu ndryshja ku danë. I zati më shojnë edhe regjiserat, më shojnë edhe më shojnë regjiseri Stallonës edhe i Supermanit, edhe që është të nga më lidhën më atë sende, por nuk më konë qa që i interesu më, se atëre këmë posë karierën e modhe dhe të karates. Më të vërtet, këmë posë shumë karierët modhe, këmë dukur 20 kg medale, edhe që është të këmë posë disa... 20 kg medale, me kila për i matë. Po, mundin shumica me ta marrë edhe setrën e me ti marrë ketë për rezultatin, së mund me marrë kërku se me ndërre të kombojsh shumë rezultat. Një pyti tjetër të të? Atë ka rejnë e kush? Po. Kush? Po, po. Po, po. Në profesion, karate, po më ndërë. Qo, ajo është, duhet me ditë gjithë ju edhe jedini kretë që edhe që një si kretë jeni prominenta këtu, dhuratë e Zotit. Zotë i nëmër njën, njëna rëbë të ati, njëna si nga kërkushi, njëna këtë gjithë njëtëna. Po duko një ka dhonë duku se në matë madë, matë vogullë, së nësë mëjme më dëru si Resulli. Po... Asun karate. Eshtë. Për karate, për këtë sport, shembol, se tante, shumica e tante nuk kanë qefë me ato me komentu dhe me argumentu, po argumente e më ka qenë kërë më dollë jashtë. Edhe federatat botënore, kjo në kretë ata, shembol, unë jam një dhërat e Zotit për qëtë jam i teme. Edhe këtë reprezentacionet që egzistojnë në botë kanë pas ndeshë me mu, duku 99% kanë kalu pak ma keshë me mu. Ana? Në këto moshë që jeni nësot, me kanë kështë të pas dëshirë me ndeshë, një rengë, me u përleshë, me u re, me kanë ishtë të re, sot, 2020. Ma shumë që të moshë me ty kësha pas që mu re. Ja, se humë. Dit, kjo dynë edhe gjudo dhe karate. Enver, ty do me thonë të ka u thegja jo fuqi.
për cilën unë fola dhe e cila është fuqi e Zotit sigurisht. Po, dua të të pyes prej cilën mosh? Prej kur e mban mend se ajo fuqi që ka qenë brenda tet, ka thënë se ti e mver do arrish ose a ke pat qëllim apo si të ka ardh apo rastisht u bone karatisti më i mirë? Rastisht s'ka kur gjo. Unë e tregova edhe përpara, unë kam qenë shumë talent i madh edhe në sporte të tjera. Dimin shumë mirë futboll, basketboll, dimin atu mirë se jam le mes Vardarit edhe Treskës, liçenik na pas. Edhe jam kon akrobat i mirë, jam kon. Po unë kam bëj çontën vllavit tem Agimi që kon më vjetër se unë ai vjen bi punë, jam bëj çontën ja çeshan klub. Në atë kohë kanë qenë, kena qenë një rrugë shumë interesant ku kanë qenë sportistat më të mirë të gjitha kohërave, nga Zibaba atje në Saraj, ku ka qenë Shaban Trstena, Shaban Sediu, Aziz Saliu, Bajram Qerolli dhe shumë sportista të tjerë që me të vërtetë ata janë sportistat më të mëdhenj. Po këtë na dëm me Lamia, dojnë shku në mundje, dojnë shku në boks, karate ka qenë atëre më atraktiv pikrete. Se u konë Bruce Lee-a në atë konë. A dy me qenë, karatis ka qenë shumë interesant. Në me thonë, kërë e ke pa Bruce Lee-in ti e ke... Jo, e kom pa vlavin tem, Agimi, në kom pa Agimi Drizi, në konë maj miri i karatis në atë konë një kësavi ka qenë. Unë jam bëshat qëndër në dhe tëra me... Jëmë shku me 9 vjetë, 10 vjetë e kom njës, me 15 vjetë këm qenë kampioni i Macedonisë dhe 16 vjetë këm qenë kampioni i Jugoslavisë. Dhe me 6 mujtë e karierës teme, sa jena shqiptar këtë në botë, dhe me ki mbuloj rezultatët, ta nuk më qenë 25 vjetë në karierë. Po, falinder shumë. Falinder e fiu. Falinder shumë. Kemi në një përgjë tjetër? Mune, jo. Lufta ma e vështirë me kënë ka qenë? Që që, këm pas shumë luftat në përket botën, në edhe me të vërtetës këm pas kër njerë vështirisis të madhe, qëta është nuk përbona patriotës, unë e këm tërgu ato me akte dhe me fakte, gjatë tre luftave dhe 30 vjetë e fundit karierës të eme që këm punu fuqimisht për ardhëmërinë e qësaj pavarësie, se jo një 10 vjetë që pëtojnë ne e këna shliru Kosovën, ne e këna shliru Kosovën, po këtë Kosovën e kanë shliru këtë edhe këta të mi që jonë këtu. Luftën e këmë pasë një luftë shumë interesantë në vitet të dhejta, se une të të treshën e më konë mas pari në Amerikë me Zezak, veç dy variante këmë i tërgu nëse bonë. Kërë këmë marë në Amerikë, ati e këmë pasë 18 vjetë, 19, edhe ndeshëna me një Zezak. Këte këmë tërgu dhe ma i rret, edhe aje Zezak i vjen një në finale, tëtë aje më Sërbjën, unë jam i Sërbjës, edhe unë keshë dhe më përmjën mirë që i e pja tje, që të ashtë këmë të kazu për kaj tje, edhe këtë shumë shpetë luftë në adinë. Edhe lufta tjetër që konë interesantë të këmë posë në kategori teme, truprojnë e Miloševiqit të këmë posë. Edhe aje Servike, në ishim reprezentacion i Jugoslavisë, në reprezentacion të Jugoslavisë ki posë shansë me i ka ndoshë gjëtë me degradu me qujtë pilojës. Që me kanë di që e shqiptarë, mina kanë thonë ti duesh këtu, e dinë edhe sportista tjerë që jonë para meje që jonë konë për reprezentacion e tjera, më reprezentacion të Jugoslavisë jonë konë në dërtë vetëmi reprezentacion. Edhe gjëmë të e kjo unë jam vitit, u konë vitit 90 u konë, se e fillun këto problemet e Bosnës, Kroasisë, të e kjo unë jam truproje Miloševiqit, truproje Miloševiqit, të është okej, a kisha mushtërit vjetër, se e rike mrenda e fitresha shumë shpet, u duke me fitu shpet, për në fitresha ma shpet. Edhe që ashtu që të dy lufte e këmë posë ma të lezeshme në histori teme. Faleminderit shumë për këto rëfimet, nëse nuk keni ndonjë pytje tjetër. Ana, keni ndonjë pytje apo jo? Ja. A ke patë ndonjë dështim të math? Dështim të math? Ja, s'ke posë, s'ne. S'ke posë. Gjysh, da kam... A ke dështim të math? Dështim? Ja. Nuk kom pasë dështime edhe jam shumë i lumëtër se, sikur që ta Resulli, unë egzistoj vitet 80, 90, 2001 në kom pasë lojnë e fundit. Falenderoj mas pari Zotin edhe i falenderoj gjithë shqiptartë, me të vërtet, jam shumë i lumëtër që edhe unë e kom bo vetën për me, po tonë për me mdashtet, nuk donë gjithë kushtet se ka ndashtë asë kofë shqiptartë për nga mene në Asisusin, po për këto pjesë të jetës teme, karirës teme, jam shumë falenderoj së popletim edhe krenarë që jam i uvi. Falenderoj, ta e nejemi krenarë për gjithë paritur atë tua. Prej vitësh, ti ke një diskotek në Gjermani. Dhe aty vazhdimisht merë këngëtarë. Më kanë treguar se kur nxehet atmosfera, ti ke dëshirë të këndosh.
E merë mikrofonin dhe vazhdo në këndon. Aty e ke mikrofonin, ta shojmë se si a hend këngës. Unë e menova dhe është më spithirë më në ringë. Jo, në ringë jenë, kemi frikë. Unë e ta e kom qëllë, me të kazuë petë du me të regu se ka shumë, kom shumë peltona për me të regu se kom shumë loja, shumë sende dhe shumë përjetime botnore, nuk ka vend këzim konë botë. Unë, kërë ka qenë, kërë ka fillu para lufta, unë e mërë ku dosh me qenë, edhe tre lufta të më konë ku dosh me qenë. Edhe në 2001-2002, kërë pas që shpësillet kënde, gjërat edhe shkova në Gjermani, rastisht edhe qela një primi bashku shqiptartë, edhe kërë këmë qela diskoteken, me të vërtet duku një, deri qëta është një 700-800 vetën martu në diskotekë të Emerinia. Edhe kjo është të vërtetë.